Dega e Partisë Demokratike Vau Dejës ka mbajtur një mbledhje me strukturat e saj në lidhje me situatën e kandidatëve për zgjedhjet lokale të 14 majit. Antari kryesisë dhe kryesuesi i listës së Këshillit Bashkiak për Partinë Demokratike Vau Dejës, John Marku, para antarëve të aktivit të Partisë Demokratike, ka vlerësuar rëndësinë e këtyre zgjedhjeve, por edhe domosdoshmërinë që Partia Demokratike Vau Dejës të mbështesë kandidatin e primareve, deputetin Zefila. Të vëmë pikat sot, po vetëm mbështesim një kandidaturë fituese. Ne kemi pas Zefilën për deputet, e kemi votu të tanë bashkë. Atëherë, ai po bën një sakrificë dhe marrë këtu prap, le ta mbështesim, pavarësisht se me cilin koalicion është bën, por ai është i PD-s dhe ne ta mbështesim që të arrijmë një fiturë të mundshme. E vetmja drejtë që mundna me pas, se mundet marrë një fiturë, është kandidati Zefila, kandidati primar. Këto vota t'i gëmuem tanë bashkë, të zarim kryetarin e bashkisë Vaudesit, të zarim zotin Zefila. Jena për mbështetjen e një kandidaturë. Asaj që na profesor ne, edhe një ajo si është kandidaturë me shpresë fituese. Antarët në mbledhje kanë qenë unanimisht dakord për emrin e Zefilës për të mbështetur në zgjedhjet e 14 majit, duke i kërkuar kryesisë së Partisë Demokratike të Shqipërisë që në Vaudejës të mos ketë kandidat tjetër. Gjithë koalicionit djath i bëjë thirrje çdo vot të shkojnë për kandidaturën që është që ka ardhur tashmë për Zefilën. Për ne anër, për zonën tonë, edhe afat si Zefila vjen kandidat për kryetar bashkisë. Zefi është më i miri edhe nuk ka mundësi marr më mirë tek ne. Zefila i ka dhënë tana provat e veta, se ka kenë edhe një 4 vjet. Edhe i ka bo gjithçka për bashkinë e Vaudesit. S'ma marr mendje se njerëzit do të jetë anaj e këtej. Ma marr mendje se nuk do të gjej njëri si Zefilën me punu për këtë popull. Në mbyllje të diskutimeve, kryetari i Degës së Partisë Demokratike Vau Dejës, Gentian Doj, ka dalë me vendimin unanim që Partia Demokratike Vau Dejës mbështet kandidatin e primareve, deputetin Zefila, në zgjedhjet e 14 majit në bashkinë Vau Dejës. Duke qenë se deputeti i zonës, zoti Zefila, është një kandidat që ka pasur mbështetjen në të dy proceset e primareve, të organizuar nga Komisioni Rithemelimit. Bindja jone plot ka qenë se për shkak të kontributit zoti Hila, si ish kryebashkiak dhe deputet i zonës, të jetë kandidati jon dhe kandidat fitues. Vendimarrja e kryesisë është bërë publike për mediat dhe është komunikuar me shkrim leadershipit PD-s. Përkatësisht, kryetarit komanduar zotit Engeleda Libeja, zonja Sorita Tabaku dhe sekretarit përgjithshëm zoti Gazmend Bardhi. Nga komunikimi që unë si kryetari i Degës Vaudejës kam pasur me leadershipin e partisë, kam kërkuar vetëm që vullneti antarëve tanë të respektohet dhe dua besoj se do të respektohet në funksion të fitores për bashkë për bashkinë tonë. Dëshiroj t'ju garantoj se unë si kryetari i Degës nuk do të pranoj kur një kandidaturë kush do të qoftë ajo, apo ai, që nuk është produkt i zërit dhe votës tuaj, kush do të di se koha e kandidatëve që caktoheshin nga qendra ka marrë fund. Ne jemi sot këtu për të dhënë mbështetjen tonë kandidatit vetëm, zotit Zefila.